Edhe pse kanë kaluar 28 ditë nga ku spitali modular u përfshin nga zjarri, akoma nuk kemi asnjë të dyshuar. Gjatë ditës së djeshme prokuroria ka dalë vetëm me konstatimin se kush është shkaktari i zjarrit, por jo edhe kush do mbaj përgjegjësi për këtë zjarr që shkaktoi 14 viktima. Zbardhjen e rastit e presin edhe familjarët që kanë humbur të afërmit e tyre. Mumin Ismaili, njëri nga familjarët që ka humbur nënën, pret që ky rast të zbardhet dhe habitet me atë se edhe pas 28 ditve akoma nuk ka asnjë të arrestuar e as të dorëhequr. Padyshim se ne presim ky rast të zbardhet deri në fund. Fajtor do të ketë, gjithsej do të marrë dikush. Po edhe pse kalon një muaj, nuk pat asnjë arrestim. Pat në fjalë dorëheqje ministrit, zëvendës ministrit. Edhe ato dul Zajevi dëmëntoj se nuk ka nevojë për një dorëheqje edhe kryetar të partitë tjera. Po duhet kësë policisë. Duhet kësë policisë. Dikush ka përgjegjësinë për këtë. Mumini ka qenë njëri nga të lënduarit e zjarrit i cili ka pasur lëndime në kokë, por për ta i thotë se nuk ka pasur asnjë dokument edhe pse ka qëndruar 10 orë në spital edhe ka marrë terapi oksigjeni. Im kon i djegur kokë. Ka qenë në spital në internën në katën e ditë, a djem kum 10 orë me oksigjen dhe më kanë dhënë terapi, në mëngjes më kanë liru për spitalit, po kur një dokument nuk ka mundësi kum nëjtë në spital. Si pas raportit që doli dje shkaktari shpërthimit të zjarit në spitalin modular në Tetov, ka qenë një kabull vazhdues. Zjarri në spitalin modular në Tetov u amori jetën 14 personave.